Mbretëresha Elisabet II ka lënë një letër sekrete, kur mund të lexohet? Mbretëresha Elisabet II ka lënë një letër sekrete që mbahet brenda një kasaforte në ndërtesën historike të mbretëreshës Victoria të Australisë. Sipas burimeve, letra nuk duhet të hapet për 63 vjet të tjera, ndërsa ka 36 vjet që mbahet aty. Letra është shkruar nga mbretëresha në nëntor të vitit 1986, gjatë një vizite shtetërore në Sydney. Gjithashtu, janë dhënë udhëzime të qarta se kur përmbajtja letrës duhet të zbulohet për publikun. Në letrën e shkruajtur nga mbretëresha drejtuar kryetarit të bashkisë së Sydney, Australi thuhet përshëndetje. Në një ditë të përshtatshme të zgjedhur nga ju, në vitin 2085, ju lutemi hapeni këtë zarf dhe përcillni tek qytetarët e Sydney mesazhin tim për ta. Ndërtesa në të cilën ruhet kasaforta u prurua në vitin 1898 për t'i bërë nderime mbretëreshës Victoria në jubileun e saj të diamantit. Monarku britanik mbetet kreu i shtetit në Australi në vitin 1999. Vendi pati një referendum për të vendosur nëse donte të bëhej republikë. Megjithatë, 54% e popullsisë në atë kohë mbajti anën e mbretëreshës, duke vendosur që të mbetet kreu i shtetit. Përjedhoi posti i kreu të shtetit të mbretëreshës mbeti i pashfuqizuar. Mbretëresha e ndjerë vizitoi për herë të parë Australi në vitin 1954. Ajo ishte monarkja e parë në fuqi që vizitoi vendin. Në total, mbretëresha Elisabet II ka vizituar Australin 16 herë.